Një gardian hapi derën dhe më hodhi me përbuzi një batanie të vjetër, gjithë njolla gjaku. Me një labërishtë të rëndë, filloj të më shpjegoj rregulloren e qelizë, duke shtuar mbas çdo fjalëve, e more vesh. Më vonë mësova se ky ishte kapter Velua, gardian burgu, qysh në fillim të 1925-s, që me fjalët dhe pamjet e tij më tepër të bënte të qeshje se sa të friksonte. Qelia ishte një varë mbi tokë, ku nga një baxha e vogël futej një dritë e zbeth. Në dy sheme dhe në katër muret, po të shikoje me kujdes, dalloje emra njerëzish dhe toponime që kishin kaluar në përmjet asaj qelie në platonet e ekzekutimit, në burgjet e erëta ose në kampet me pun të detyruar. Në qeli të mbyste era e urinës se të arrestuarit urinonin në përvrimat e dy shemeve, mbasi si pas regulores, gardianet nuk të qonin në somë shumë se dy herë gjatë 24 orëve. Në ato rrethana të tensionuara për të arrestuarin, veshkat ishin organet që prekeshin më tepër, kurse dëgjimi arrin të shkallën më të lartë të perfekcionimin. Në çdo 4 orë, ditën dhe natën, sa herë ndërroheshin gardianët, qeli me të përplasur dera e qelisë dhe i arrestuari do t'i nështrojë një kontrolli të imët nga anusi, gjerë në fijet e flokëve. Të dënuarit me vdekje mbaheshin në përqelira të lidhur me pranga në këmbë dhe duart nga mbrapa. Gardiani shoqërues të çonte në zyrat e hetuesisë që ishin ngjitur me qelit, të lidhur me pranga gjermane dhe të kapur fort nga krahu. Hetuesit nuk përdornin kur emrat e të arrestuarve, por numrat e qelive, ku ata ndodheshin. Kapteri, që rrinte rojet e dera e hetuesit, merrte porosin prej tij dhe thëriste në korridorin e qelive, më sillni 32-shin. 32-shi qoi në zyrën e hetuesit dhe ulej në karrigën e betonuar. Katër këmbët e karriges ishin të futura në beton. Puna e parë që bënin hetuesit ishte denigrimi i personit të arrestuar, duke përdorur sharjet më të ndyra për atë dhe pjestarët e familjes së tij. Këto sharje shoqëroheshin me grushta të urinëve, me shilma në kërcinë dhe në organet gjenitale, me vizore kokës, me shishe boje ballit, me dru zjarri shpinës dhe me çdo gjë që kishin mbi tavolinat e punës dhe rreth e qark zyrës. Një ditë, hetuesi im, major Llambi Titani, ish-çirak këpucar, me pesë klasë fillore, më çoi në dhomën e torturave. Aty kishte çengela, për të varur njerëz, dollap hekuri, ku të fusnin brenda dhe të mbanin me ditë, shtretër të hekurt, ku viktima lidhej dhe torturohej me hekur të skuqur, ose me vaj të nxehtë, fuqi me ujë të ftohtë dhe copa akulli. Ku futnin lakurisht të arrestuarin, pinca për heqje thonjsh, karrige elektrike, ku bëheshin seanca elektroshoku, ampula me vajgurje të tjera medikamente, për të çpersonalizuar të pandehurin. Shkurt, ajo dhomë ishte një arsenal veglash torturash, nga më primitivet gjerë në më modernet. Hetuesi gjelat më tha me një ton kërcënues dhe mburës se në atë vend torturash kishin dhënë shpirt shumë armiq të popullit, se dhe mua një fat i tillë më priste në qoftë se nuk hapja gojen. Një ditë më mori në pyetje kryehetuesi i Republikës, generali Nevzat Haznedari, një nga gjelatët më mezë të diktaturës komuniste, bëmat dhe gjëmat e të cilit nuk kanë të numëruara. A i shoqëroi nga një tuf qakesh dhe lakensh që qëndronin gatitu në fund të zyrës. Nga një përgjigje imja që nuk i erdhi për mirë, më qëlloj në kokë me tehun e vizores. I mbytur në gjak, rash në dy sheme pa ndjenja. Gjurmët e vizores më kanë mbetur në balin tim, me gjithë se kanë kaluar më tepër se 4 dekada. Gjatë hetuesis, me anën e ushimit jepeshin dhe droga për t'ju dëmtuar të arrestuarve sistemin nervor. I kam ndjerë për shumë vjetë efektet e atyre drogave kobzeza, nga të cilat shumë të dënuar, kam pësuar trauma psikike të përhershme. Një natë koriku, erdi për inspektim në qelit dhe burgut të Tiranës, prokurori i përgjithshëm, inkuizitori Aranit Qela. Të arrestuarit ankoheshin për torturat që ju bëheshin nga hetuesit gjelat. Unë ju ankova për torturën që na bënin me ndalimin e ujit të pishëm, në ato ditë të nxehta vere, por ai me një egërsi prej ujku, mu përgjigj, dashkeni dhe ujë, mor armiq dhe partis? Mos doni dhe birë? A se keni marrë vesh se në Shqipëri, sundon diktatura e proletariatit që ju thyen dhëmë e dhëmballë? Dhe duke u kthyer nga hetuesit e gardianët që i rinin nga mbrapa, la porosin që kusur mos të linin ndaj të arrestuarve.
ja si e mbron të ligjin prokurori i përgjithshëm. Nga fundi i korikut 1962 më dhan akta akuzën, ku akuzoesha me nenin 64 për trafti të lartë dhe nenin 73 për agitacion e propaganda në grup. Ndërmjet të tjerash, akuzoesha se deshën të përmbysnin pushtetin popullor duke krijuar grupin social demokrat. Një zot e di, me se do të përmbysnim ne, atë regjim të urryer policor, kur veç shkumësave nuk zotëronin asgjë tjetër. Kulmi i cinizmit ishte interesimi i hetuesve për të dalë para gjyqit me kostume të reja, paçka se pantallonat i kishin pa kopsa, pa ripa dhe detyroheshin t'i mbanin me duar për të mos na rënë në tokë. Dënimet ishin paracaktuar nga hetuesia dhe shpesh hetuesit na thonin pa pikën e ndrojtjes se gjyqi është formal, se ata kishin dhe arën dhe darën në duart e tyre. Vetëm në këtë rast, ata nuk gënjenin. Nuk than të caktonim avokatët mbrojtës, por hetuesia i caktoi vetë, pa marr as pak pëlqimin ton. Më 7 gusht 1962, të shoqëruar në një gazd me oficer sigurimi, të lidhur me pranga me duart nga mbrapa, duke na mbajtur nga krahët policët, na hipën në autoburg dhe na çuan në gjykatën e Tiranës. Do të gjykoheshim nga gjykata ushtarake e Tiranës me kryetar kolonelin Llazi Polena, ish-çirak, me arsim fillor. Qysh nga vendosja e diktaturës komuniste, kolonel Llazi Polena kishte dhënë me qindra dënime me vdekje, duke lënë shumë nëna pa djem, gra pa burra, motra pa vëllezër dhe fëmijë pa prindër. Ai ja kishte shpërblyer ashtu siç duhej nënës parti, postin që ajo i kishte dhënë, këti katili xhahil. Prokuror ishte major Sami Kaplani, identik i Llazi Polenës. Te dera e gjyqit më priste nëna, që qëndronte si burnesh, pa ju tundur qerpiku. Kur grupi unë ju afrua derës, ajo na u drejtua me këto fjale, mos kini frikë, qëndroni si burra. Populli e di, që s'keni bërë asgjë të keqe. Oficirët e sigurimit ju vërsulën gjithë e gërsi, duke i thënë, mbyllë gojën moj plak e keqe. Tani, të hedhim hekurat dhe të zhdukim nga faqja e dheut. Nëna i shikonte me përbuzje dhe duke ju kthyer shpinën, shqiptoi me të madhe, jazëk ju qof. Gjyqi u zhvillua me dyert të mbyllura dhe në sallë kishte vetëm oficer të MP të brendshme dhe funksionar të partisë shtet. Te dera e sallës qëndronin dy policë dhe dy oficer sigurimi. Ata nuk lejuan as familjet tona të dëgjonin zhvillimin e gjyqit. Akta akuza ishte përpiluar me fraza standarde që përdoreshin në gjyqet e inskenuara të armiqve të popullit. Formulimet pak a shumë ishin të tilla, kanë propaganduar kundër partisë së punës dhe pushteti popullor. Kanë mohuar arritjet madhështore të Republikës Popullore të Shqipërisë në lëmin politik, ekonomik dhe shoqëror. Kanë propaganduar mënyrën borgjeze të jetesës. Kanë vjellë vrerë kundër realizmit socialist. Kanë përgojuar udhëheqësit e partisë dhe të pushtetit. Kanë dashur të krijojnë Partinë Social-Demokrate. Kanë dashur t'i bënin thirrje popullit për kryengritje për përmbysjen e pushtetit popullor. Kanë dashur. Dhe të tjera trillime të shpifura, të huazuara nga propaganda maramendëse komuniste që të pandehurit i paguanin me kokat e tyre dhe me burgime të tejzë gjatura. Ne pranuam ato që kishim bërë, kurse akuzat e tjera i hodhën poshtë. Gjyqi vazhdoi 4 ditë dhe më 11 gusht të vitit 1962, koloneli Llazi Polena lexoi vendimin. Uran Kalakula dhe Pjetër Arbnori u dënuan me vdekje, kurse ne të tjerët me dënime mbi 10 vjet burgim. Pas një muaji, atyre ju fal jeta, duke ja kthyer dënimin me 25 vjet burgim. Portret e bashkëvojtësish. Mësues, shok dhe bashkëvojtës. Në një ditë të ngrohtë tetori të vitit 1962, për herë të parë pas dënimit, dilja në oborrin e burgut të Tiranës. Një mori të burgosurish të gjitha moshave po bënin pajtosin. Njerëz kockë lëkur me fytyra të drobitura, të veshur me lecka të arnuara me lloj-lloj ngjyrash, tërhiqnin me mundim këmbët e lodhura. Në dritaret e katit të dytë, ku ndodhej drejtoria e burgut, shiheshin turli hetuesish dhe oficer të sigurimit që me buzqeshje cinike i tregonin njëri tjetrit viktimat e tyre.
midis të burgosurve, më tërhoqi vëmendjen një njeri I shkurtër, me syze të trasha miopi, që mbante në kokë një peshir në formë turbani indian. Nga pamja duke intelektual që kishë pësuar një traumë të fort psikike. Kur unë undodha pranë ti, ai undalë dhe më vërejti me kujdes nga koka të këmbët. Më hetonte me një mënyrë të habiqme dhe pas disa minutash më pyeti. A mos ja agimi ti? Më një mua? Dhe vazhdoj të më zhbironte me një vështrim gjithë frikë. Ishte e pamundur ta njeja këtë njeri të shndëruar në një qenie gjysmë njerëzore dhe gjysmë shtazore. Vetëm timbri I zërit të tij ishte njerëzor dhe I njohur për mua. Këtë zë e kisha dëgjuar shumë kohë përpara, për një kohë të gjatë. Nga timbri I veçantë ky zë më ishte ngulitur në mendje dhe, megjithse kishin kaluar shumë vjet, e njoha. Ky ishte zëri I mësuesit tim të letërsisë, Gjergji Komninos. Gjergji Komnino, mësuesi im elegant në gjimnazin Qemal Stafa të Tiranës, si të pas kanë katandisur kështu? Si të kanë transformuar në një dordolec? Kush janë ata kompraçikos të sheg? Zt. Sa mlef pas kam pasur kundër teje? Që mund të kesh bërë ti, o shpirt njeriu, që janë hakmar kaq mizërisht? Mezi mblodha veten dhe e pyeta me zë të dridhur se kur ishte dënuar dhe sa. Më dënuan me vdekje më 1956 thënë. 6 muaj duke ngrënë si qeni në korid, 6 muaj me duar e këmbë të lidhura me hekura, 6 muaj duke urinuar në tesha, 6 muaj. U mundua të drejton të duart, por më kodh. Të shkuara, I thash. Jo, më tha me irritim, s'ka të shkuara, ose të haruara. Diktatura ka qenë, është dhe do të jetë, sa të jetë gjallë satanaj. Jo, or Gjergj, çdo gjë ka një fund dhe fundi po afron, I thash. I dhash disa biskota që më kishë sjell familja. I hëngri me nofula, se në gojë si kishtë mbetur asnjë dhëmbal. Nuk desha ta lodhja me pyetje. Do kisha kohë për të mësuar tragjedinë e ti. Ato pak ditë që qëndrova në burgun e Tiranës, prej ti mësova se kishte punuar në institutin e shkencave, në degën e folklorit. Ishte denoncuar nga një afërt dhe e kishin arrestuar për një raport që kishte hartuar për gjendjen reale në vend. Ishte një kronikë e zezë, por e vërtetë. Në përkampet me punë të detyruar, gardianët e ngacmonin vazhdimisht dhe e shinin me përçmim si dembel që hante supën e qeverisë kodh. Ai fshihej me kujdes nga sytë të tyre përgjues dhe s'pushonte për asnjë çast të filozofonte me bashkëvuajtësit për Kantin, Voltairin, Baconin, Pirandellon, me të cilin kishte mbrojtur diplomën në Universitetin e Zagrebit, paçka se shumë prej tyre se kuptonin dhe disa vagabond mundoheshin edhe të talleshin me të. Vuajti 15 vjet burgim, pa ndihma, vetëm me supën e burgut, nga një kamp në tjetrin, duke ndërtuar veprat e socializmit. U lira në fund të vitit 1971, në moshën 53 vjeç. Pushteti popullor nuk I siguroi as punë, as pension. E strehuan në një dhomë të braktisur, ku çbinte jashtë, hynte brenda. U struk si Diogjeni në strofkën e vet. Dilte vetëm natën për të mbledhur letra në kazanët e plehrave, autori I parë të një monografisë voluminoze për poetin ton kombëtar Naim Frasherin. Pas shembjes së diktaturës komuniste në Evropën lindore, ishte gjallëruar së tepërmi. Për asnjë çast nuk pushonte së agjituari me njerëz të çdo moshe dhe profesioni.